Njës festivali Mural Fest, një festival shumë simpatik e i bukur, si që tha dhe agronë në fillim të emisioni që është më rëndësi që këtë festival vazhdohet edhe në për qytetet tjera të Kosovës, për shkak të... Ngjyrave. Harmonisë. Asaj lumturisë që sjellë. Flora është atje, bashkë me mysafirën që na e prezenton pas pak. Flora, dhe njerë, përshëndetje. Përshëndetje, po besoj që po na dëgjon edhe ta kaloj me njerë fjallën. Përshëndetje edhe njëherë. Përshëndetje edhe për ju në studio dhe për të gjithë teleshikueset, ashtu siç e thatë edhe ju, do të ishte mirë që një festival i tillë të ishte edhe në qytete të tjera, sepse e dim që tashmë Ferizaj është edicioni i 9 i Mural Festit dhe qyteti merr një pamje më ndryshe, i jep ngjyra të shumta qytetit nga artistë të shumta të cilët sigurisht janë pjesë e festivalit. Rreth këtij edicioni ne sot do të diskutojmë me drejtoreshën e festivalit Lebibe Topallen. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi juve, mirëmëngjesi të gjithë ndëgjuesve të shikuesve tuaj. Atëherë e thash pra që është edicioni i 9. Çfarë kemi në këtë edicion? Edicioni 9 normalisht murale kuptohet, por ndoshta është një veçantie e këtij edicioni sepse gjithë line-upi i artisteve do të jetë vajza dhe gra dhe kryesisht me lokale. Përderisa viteve të kaluara kemi pas kryesisht artista të huaj ndërkombëtar, dhe ne tashmë në këtë vit dëshëm të t'i shfalosim ose talentet e artisteve tona kryesisht që jetojnë në Kosovë. E thatë që artistët janë vajza dhe gra. Pse pikërisht në këtë edicion është vendosur gjinia femërore? Po ndoshta i ka ardhur momenti, ose ndoshta kemi pa tashmë momenti që jemi të gatshme të realizojmë tamam një edicion të plot, duke pas parasysh se fusha streetart është fushë më e veçantë, edhe nuk është edhe një punë e lehtë ose edhe jo shumë e zakonshme. Dhe pikërisht kjo është një arsye që ne vendosëm që këtë edicion, duke konsideruar që tashmë jemi të gatshme të realizojmë murale edhe të mëdha, vetëm me artiste vajza dhe gra, edhe vendosëm dhe po shpresojmë që t'ia dalim suksesshëm. Gjitha përgatitjet janë bërë, artistët gjitha e kanë konfirmuar, edhe prej nesër fillojnë të startojnë me punimin, ndërsa sot është inaugurimi i festivalit. Sigurisht, e dim që edhe në edicionet e kaluara, edhe sigurisht edhe në këtë edicion, nëpërmjet këtij festivali, nëpërmjet këtyre muraleve, bartet edhe një mesazh nga ato punime të cilat bëhen nga artistët. Cili është mesazhi që bartet në këtë edicion apo titulli i këtij edicioni? Atër të gjitha, se cilë artiste do të abarë një mesaj, të caktuar, po gjitha mesajët do të përmledhen në një përësi, dhe vetë titulli apo tema e këti edicionit është Her Spotlight, dhe ne dëshirojmë që të qesim në pah, në dritë, pro talente tonë artiste, edhe t'ju të regojmë edhe të tjerve, sepse pambarësisht i vajzë apo djallë, se cili me një përkushtim, me një dashuri për punën, mund t'ja dalë të realizoj qëfar dhe punë në këtë rrasë dhe punë artistike. Dhe përveç fushës së muraleve, street art, ne gjithashtu kemi në programin ton promovimin e artisteve të fushave të ndryshme artistike, të artit muzikor, të artit filmik, para se gjithash. Pra, kemi përgatit një program të larmeshëm artistik, përveç artit pamor, pra vizuel, murale dhe grafiteve, kemi koncert, kemi ekspozita, kemi instalacion, kemi performance dhe gjitha këto programe pra për të përqu një mesaj që do t'ja lojmë kohës, ditës, se kur do t'i bojmë publike punimet e se cilës artiste. Sigurisht e përmendet që është një program i larmishëm dhe të gjitha ta të cilët dëshirojnë të vinë dhe të ishojnë mund të vinë edhe nga qytetit tjera. Pse jo, dështë ata të marrin shambull, sepse tash edhe në fillim dhe të ishte bukur që një festivali tjilë të ishte edhe në qytetit tjera. Pra, festivali është i hapër dhe mund të marrë pjesë të kosh. Po, normalisht ne kemi bërë ftesat edhe në përmjet e-mailet rrjeteve sociale, por është një ftesë publike. Ftojmë gjithë dashamiret e artit në përgjithësi edhe për atë muzikës të vinë në bashkon, sepse sonte të kemi një fest nga ora 7, edhe do ta kremtojmë këtë edicionin 9. Dhe po shpresojmë të kaloj mirë, edhe normalisht e shpresojmë edhe koha të na mbaj, sepse gjitha punimet pothuajse gjitha punimet i realizojnë në ambiente të hapura. Po. Dhe këtë punimi, këto është punimi juaj, jeni edhe ju pjesë e këti edicioni. Me më tërgu paka shumë edhe mesajë apo qëpar ju keni paracitër, sepse është një kombinim i ngjyrave dhe është një moral gogja i madhë.
Për mua është një emocion i veçantë, sepse për herë të parë po marr pjesë edhe si artiste në line-up, do të thonë jam musafire si në shtëpinë time. Kam fillu pak më herë të realizoj, duke e kuptu se jam drejtoreshë e këti festivali dhe më duhet të mirëm edhe të jem pjesë e aktivitet tjera. Kështu që nuk është të përfunduar, pritjes së shpejtit të përfundohet edhe kjo mural. Është i përmasave mesatare, thë mund të dhejmë ne, sepse kemi mur edhe më të mëdha. Mesazhin të plot nuk do ta them sepse ja lën prap momentit, por pikërisht i përshtatet shumë besoj temës së edicionit, edhe ju e cekët ngjyrat, normalisht që me ngjyra sepse ne këtë punë bëjmë dhe me anë të brushës dhe ngjyrave ne edhe bëjmë figura të ndryshme, ku në këtë rast është një grua që po bart jo drunt ofse bart një bart të mëdha, po bart lule që ndoshta do të jetë si një lloj falënderimi për gjithë sakrificën që ka bërë gradhe në natunë. Çfarë mesazhi i bukur. I bukur është ky edicioni, e tha që fillon sot dhe do të vazhdoj deri me 7 qershor, një javë ditë festival. Gjatë ditëve tjera, e tha që hapja është sonde në orën 19:00. Përderisa ditëve tjera, si do të jenë aktivitetet, në çfarë orari? Po, normalisht që prej mëngjesit ne fillojmë punimet artistët shpërndarë në përpika të ndryshme, kryesisht të muraleve. Nesër kemi një koloni artistike përveç muraleve me artistët e reja, sepse dëshirojmë që t'ja japim mundësi shprehjes dhe artistëve të reja, që janë ndoshta moshës 14 deri 15, 16 ose deri 18 vjet. Ndërsa kemi aktivitetet e tjera, kemi ekspozit, duke fillu nga data 2, dhe më dhëmë pas nesër vish është ekspozita e një artistët Arbesa Musa, artiste lokale që studion në Zvicër. Tjetër kemi performancë nga grupi Hevet, që kërë është një grupë pothuajsit, ju pothuajsit, po tashme gjithë njojnë. Kemi edhe përurimin ose inaugurimin e dy muraleve në hapsirët e brendshme në Burgun e Libjanit. Ne kemi fillu një projekt në bashkëpunim me Burgun e Libjanit dhe së bashku me aktivistet tona dhe me të talentuara që janë brenda hapsirave të Burgut. I kemi identifiku pra të talentuara dhe kemi realizu disa murale brenda që ende janë në proces dhe gjatë kësaj periode një javore do të inaugurojmë këtë punime. Pra, kështu do tjetë, kemi edhe instalacion, kështu do tjetë pra një program që agendëve se kemi publikuar, edhe gjitha ta që janë të interesuar mund të përcjellin edhe mund të vinë në vizitojnë. Sigurisht të bërë edhe përcjellja e këtyre artisteve, sepse janë femra që t'jenë pjesë e këti edicioni. Ka qenë interesimi i madhë për diri sa është bërë edhe thirrja për edicionin e 9. Ka pasur interesim të madh se është bërë për zgjedhja e këtyre artisteve? Ka pasur interesim të madh, sidomos nga grupi i brendshëm, edhe vjen shumë keq që disa nga kanë mbetë jashtë, por shkaku i limitit, shkaku edhe mundësive që kemi pasur në Mural Fest, edhe kemi arritur për me identifiku 9 hapësira, apo 9 aktivitete të ndryshme pra artistike, sepse është edhe edicioni 9, më thonë këto e kemi kufizu, për ndryshe ka qenë interesimi, edhe ne po shpresojmë që herave tjera, ato që nuk kanë pas mundësi të jenë pjesë e këti line-upi, të jenë edhe viteve tjera, edhe të mbarojmë sukseshëm këtë edicion. Faleminderit shumë për gjitha këto informacione, unë po shpresoj që gjithat ju shkoj mirë për gjatë këtyre ditëve, dhe sukseset dhe edicioneve tashme, që sigurisht edhe ne do jemi pjesë e këtyre edicioneve dhe këtyre punës të palëshme që e bëjnë edhe artistët në bërë murale të Ferisoj. Faleminderit shumë edhe për prezencën këtu, që në përmjet jush të qoj mesajët apo informacionet për Mural Fest, për edicionin në 9 tek ndëgjuesit e juaj, edhe shikuesit e juaj në këtë rast. Juftoj edhe njëherë t'jeni pjesë këtij edicionit, ekipi Mural Festit po bën maksimumin që të realizoj një edicion të suksesshëm. Faleminderit. Faleminderit. Pra, mësuat më shumë edhe për festivalin Mural Fest, i cili nisët nga ora 19:00 për gjatë disa ditëve, pra deri me 7 qershor, do t'jeti hapër nga mëngjesi me punë të ndryshme, aktivitetet të ndryshme, juve ju mbetet që t'i drejtoheni qytetit të Ferizajt dhe t'i shihni punime aq të bukura nga këto 9 artiste që janë pjesë e këtij edicioni. Unë me kaq po e përfundoj këtë linjë të drejt për drejt, ndërsa tani linjën po e kaloj në studio.